Jeni në Radio Travel në Premium Channel dhe në Boeing 104.6. Destinacioni i ditës është Budapesti dhe jeni në bord me Marcelin, me Inon, me kullën tonë të vërtimit dhe me Matian. Matia na dëgjon? Ju dëgjoj, si jeni? Ne jemi shkëlqyeshëm, ne po vazhdojmë udhëtimin drejt Budapestit, po fluturojmë mbi qiellin evropian për momentin, po doja të pyesja çfarë po ndodh në Shkup, se më thej që është një super fundjavë artistike dhe madje jo vetëm një fundjavë, janë 2 javë të tëra, të mbushura plot e përplot me art. Çfarë po ndodh atje? 2 javë të tëra martën tani aktualisht ndodhen tek teatri kombëtar shqiptar i Shkupit, që është bëri një godin realisht fantastike, një investimi më i mirë që mund t'i bësh qytetit tënd. Okej. Dhe si tash nga mbrapa meje ndodhet është një poster që është një shfaqje Hello me Fisto, ku luaj dhe unë jam pjesë e këtij festivalit në të shfaqje, por jo sot. Okej. Është ditën e nesërme, sot do kemi teatrin e Preshevës, por Mojsiu On, ky teatër që është bërë nga bashkëpunimet të gjithë teatrot kombëtare të vendeve shqipfolës si Kosova, Shqipëria dhe Maqedonia, janë teatrot kryesore kombëtare të secilit vend ku kanë ardhur pjesëtar me shfaqjen e tyre në këtë festival. Edhe do jetë një gëzim, pra siç e thash edhe më pak më parë, gëzim i kulturës, gëzim i gjuhës dhe gëzim i artit të vendeve tona. Sot kemi teatrin e Preshevës me një shfaqje e cila përderisa është e denjë për të ardhur tek ky festival, duke qenë se pret vetëm shfaqje cilësore. Absolutisht. Nesër më pas është Hello me Fisto nga teatri kombëtar eksperimental Kujtimi së epokës i Tiranës. Dhe me vazhdim mund t'ju tregoj pak a shumë. Na e trego pakës kalendarin, që ta dim edhe se çfarë. Okej. Nga teatri i Korçës. Okej. Kalendari është sa interesant. 11 shfaqje që do gëzoj rreth 2 javë qyteti i Shkupit. Me datë 20 nëntor kemi memorandumin nga Ferizaj, teatri Adriana, më pas miku popull nga teatri Tetovës. Kemi nga Andon Zako Çajupi, tregtarin e Benedikut, që i bie me datë 22. Më pas kemi Andora nga Bekim Femiu i Prizreni, nga teatri Bekim Femiu, Ves, teatri Gostivarit, kemi Zhuma Jarskeni nga teatri Migjeni i Shkodrës. Okej. I shfaqje shumë e mirë. Më pas Babaj dhe Babaj, teatri Prishtinës dhe Trimotrat, që do jetë shfaqja e fundit nga teatri shqiptar i Shkupit. O Matia, po duket duket shumë emocionuese se janë të gjithë vendet gjithë shqiptaria. Po pra duket sikur është mbledhur gjithë shqiptaria bashkë aty për të festuar me teatrin. Hapja është bërë dhe është bërë me teatrin kombëtar shqiptar Ivanov, siç thash dhe tim pas bashkëdim me teatrin kombëtar të Prishtinës, sot është po prap teatri kombëtar, nesër i bie teatri kombëtar, domethënë do jetë një hapje me teatrot kombëtare kryesore të vendeve, me shfaqje nga më dinjitoze dhe gjithashtu është dhe e bukur atmosfera mbi të gjitha. Okej, është shfaqjet e mira që gëzohen, por pas tyre janë këto mbledhjet artistike ku janë trupat e vendeve që mblidhen bashkë, gëzojnë, edhe është shumë e bukur sepse ndoshta del për te kufijve të vendit tënd të Shqipërisë, por kur shikon që komunikimi është po e gjua jote dhe jemi njerëz që gëzojmë bashkë, ndan një eksperiencë, ndan diçka, jemi kaq të njëjtë se jemi gjithë shqiptar, por jemi të njëjtë në mendime, në mënyrë të jetuarit, në përditshmërinë. Dhe mendoj që është një gjë e bukur. Nuk do ishte shumë mirë nga Kosova, ndoshta është më thjesht për të ardhur, duke qenë që distanca është më e shkurtër, por edhe nga Shqipëria nuk është shumë e gjatë, duke qenë se rruga të sjell vet pak a shumë në teatrin e Shkupit. Dhe ishte një fundjavë interesante për të ndjekur shfaqjet, ndoshta edhe në vazhdimsi, janë 2 javë deri më datë 26 nëntor do të jetë aktiv ky festival, kështu që mendoj një vizitë në qytetin e Shkupit për të ndjekur festivalin dhe ishte një vizitë e mirë, dhe ishte një fundjavë artistike nga ato më të mira. Për të kaluar, po gjithashtu dhe për të shijuar pak qytetin e Shkupit, duke qenë se, siç e thash, gjuha, vendi, njerëzit, mikpritja, atraksionet që mund të vizitojmë, energjinë që mund të marrim nga vendi, për një vizitë të çarshia për të parë pak ato njerëzit, artizanët e famshëm, domethënë unë zbulova diçka në Shkup për te festivalit. Po zbulova që edhe unazën e martesës dhe e blej në Shkup, sepse kam kaluar në një ku kishte bijuteri dhe unaza nga më të mira dhe ishin punime dorë. Për filigranizimin, për filigranin në Shkup kanë një traditë të vjetër në fakt. Dhe për punimi i bizhuve është i mrekullueshëm.
po i punonin aty, po shikoja që po e punonte atë rrethin unë në nas, kishte një gur anësore që po e punonte dhe thash më duk shumë origjinale, më duk shumë e vërtetë, ndaj thash unë këtu do vit pleonazën e martesës dhe jem pjesë e festivalit. Po, dhe artistik. Ka momente Matia si këto tani që po shijon atje ti që në fakt më dhimbse se duke vuajtur shumë fakt. Edhe nuk është hera e parë që Marcelit vazhdon t'i vi keq. Nuk është hera e parë që më vjen keq për ty, ë? Ka ndodhur disa herë kjo mohabet. Jo, e di se disa herë që bëjmë këto vizitat në vende të ndryshme, se normalisht ne fluturojmë në çdo cep të botës, por ndonjëherë ndodhemi dhe fizikisht, jo vetëm me avion, sepse na duhet zbresim her pas here në vendet që vizitojmë. Sigurisht. Marcel, herën tjetër të jap fjalën që do hidhesh ti nga avioni me parashut. Duket se vetëm parashuta jote është e hapur. Matia, unë do të lë Marcelin sa të ndërtoj pak edhe menun e ditës së sotme, se unë dhe Marceli jemi nisur për Budapest dhe mezi po presim në fakt. Kështu që do të përshëndesim dhe do të ftojmë pasi ta kemi menun gati. Okej, që të ushqejmë pak dhunë më ushqimin e Budapestit. Pikërisht. Vazhdojmë udhëtimin, mos u largoni nga Boeing 104.6, na kanë mbetur shumë pak minuta për të arritur në destinacion.